Ish drejtori i Spitalit Rajonal të Shkodrës për Parim Çela, 2 mjek, 2 infermierësi dhe 4 farmacist janë proceduar penalisht nga prokuroria pasi abuzonin me tenderat e barnave mjekësore. Për 5 prej tyre është vendosur masa e arrestit me burg, 3 prej të cilve janë prangosur 2 mbetjen në kërkim, ndërsa për 4 farmacistët është vendosur masa e arrestit të shtëpis. Gjithashtu ata janë pezulluar të ushtrojnë detyrën. Pas një hetimi 2 mujor nga prokuroria e Shkodrës në bashkëpunim me policinë u zbulua se ish drejtori i spitalit së bashku me mjekët dhe farmacistët në kundërshtim me detyrën i kërkuan Ministrisë së Shëndetësisë materiale mjekësore për kabinetin e hemodinamikës më shumë se sa kishte nevoja spitali. Në shkelje të ligjit ata kërkuan për blerje të nderim për periudhën kohore shtator-dhjetor 2016, një sasi prej 400 stendash jashtë çdo kriteri apo kapaciteti që spitali ka. Gjithashtu 5 punonjësit e spitalit kanë marrë në dorëzim medikamentet për repartin e hemodinamikës në kundërshtim me kontratat e vitit 2016-2017 që përcaktojnë rregullat e marrjes në dorëzim në lidhje me datën e skadencës. Edhe në Berat u ndalua drejtori i spitalit Idlir Frashëri dhe juristi Alfred Lulaj në bashkëpunim me njëri tjetrin ata kanë bërë blerje të mallrave mjekësor në kundërshtim me ligjin. Më pas për të justifikuar veprimtarinë e palishme të tyre, ata kanë futur në dosjet e blerjeve një kërkesë me pretendimin se mjekët e spitalit kërkonin ilaçe.